Përshëndetje gjithëve dhe mirë se erdhët te kjo video e ku çfarë do të bëjmë neve sot. Ne sot kemi për të treguar base-in ton në Steal a Brainrot. Nëse doni të më bëni friends, ky është emri Gëzolendi 10 dhe shkojmë t'jua shpjegojmë bazën pak e nga pak. Këtu kemi Los Job Job Sticos, që ky të bën 12 milion për sekond, që ka eventin e gaforres dhe të atit krokodilit. Dhe kemi tjetër, La Cucaracha, që është me eventin e taco, zjarrit, maces dhe glitchit, që është 11.1 milion për sekond. Plus kemi dhe këtë që është on top në bazën tonë, që është Mariachi Corazoni, 78.1 milion për sekond, që është gold dhe me eventin e zjarrit. Tjetër kemi Quanasdila Krokodila, që kemi me taco dhe Bloodrot, që kjo të bën 12 milion për sekond. Tjetër kemi Las Tralaleritas, që është me eventin e Polonis, më duket, a që është ky? Me eventin e gaforres dhe me glitchin, që të bën 8.4 milion për sekond. Tjetër kemi Cicletera Bicicletera, që është me eventin e Çamçakizit dhe t'jep 14 milion për sekond. Tjetër kemi këtë që është Brainroti radh Lasis, 17.5 milion për sekond, është normal Super Brainrot ky. Tjetër kemi Los Combinasion, që është gold, 18.7 milion sekond. Dhe kemi Los Mobilos! Los Mobilos, që është normal 22 milion për sekond. Tjetër kemi Grapis Meduzën, që jemi të e majtë kot. Kemi Brainrota shumë herë më të mirë, po më qëlloi kjo mu tek server privat unë kot dhe thash pse mos ta marr. 1 milion për sekond për Witch Fuse. Shkojmë në katin e dytë, ku dhe këtu ka Super Brainrota Rare. Los 67, Los 67, no way. Këtë Los 67 më ka rënë tek Lucky Block dhe këtë ma dha fansi, ku ky Los 67 është normal 22.5 milion për sekond, që është rare ky, me zor të bje në shok. Është shumë i vështirë që të bie ky Los 67, plus kemi dhe një Los 67 tjetër, që kemi dy binjak. Tjetër kemi Lo Job Job Stick, që është me eventin e galaksis dhe të bën 10.5 milion për sekond, që edhe ky t'jep shumë lek dhe nuk është keq. Tjetër kemi La Cucaracha, që është me eventin e tacos, maces, La Cucarachës edhe glitchit, që ky t'jep 10.6 milion për sekond, që është një nga brainrotat më të mirë që kemi. Dhe shkojmë me tjetrin, që është Los Job Job Stick prap, që është me eventin e gaforës. Këto shumicën i kemi marrë për evente, se për evente i godasin shumë. Këtë Los Job Job Stickun me galaksi ja kam vjedh njërit tek serveri privat i veti, plus ishte dhe ai që kishte serverin privat dhe një të u fullun pasi, gjë një t'ja marrë Los Job Job Stick. Plus ishin 4 veta në server, se si ja ka marrë se di, po rëndësi ka idea. Tjetër kam Toto To Saur, që ma ka dhënë Ricardo, një shok, që është 16.8 milion për sekond, është me eventin e Yin Yangut dhe është super. Bëjmë pak parkour e neve kështu. Puf, puf, puf. Din ta boni ju këtë? Jo. Tjetër kemi Grapis Medusin, që e kemi me eventin e macet, Çamçakizit dhe që është ky? La Cucaracha. Dhe një brainrot që është super kam 767, e imagjinoni dot 767. 7. 7.5 milion është ky 67-i, që është normal dhe sipër shikojmë qa. Base-i. Dhe Kjo ishte baza ime, shpresoj të ketë pëlqyer, mos harroni të bëni like dhe subscribe dhe shihemi në videon tjetër. Bye bye.